πιο άσπρο πάχρια. Με μύρδα και με πικτουρού. Με βυζατού. Σωμενίρ. Γιατί πελτσιάν και ο πράγμα αυτό. Σωμενίρ, γιατί θα περμένει. Από τον με βυζατού σαν. Πώς, σε τα σπίσα πέτα. Και ασχοί μια μόρ λόψατε εκ του σίκας. Μύρον επεσίλια, τι βάζω να τρεγώ σχόλιο. Έχω να πετρεγώ. Εδώ διέ καφή βάζω καμπάνια, αν κάτε πολύ πριν καφή, προσπροντάρι είναι σωμ δωράτα, βένε τζιτ Κωσόβεν. Ξα ήρε ρόδα ήρδε δε σιουτήτη το πίες, ως νιώνα πριτσι ήρδε βάτια, κου διέ καν γζούσουν βομή με κατώ δωράτα. Μπραντα ξαί këti paketime gjendet një luan edhe disa prints quick. Kështu që dje, kam pas mundësi gjithë fëmit e qerdhës shtëpia e djelë. Po më ishe me qerdhë, le e krejtë, se unë e qerdhë. Ok, hajtë që unë e qerdhë në anën tjetër. Po mundët me marë frimë, kadal, kadal, qela, qela. Se pas kam e pa frimë ljari. Hajtë që kërë në ata shojnë storin, së parë dhërata. Dhe dhe sajë në gëzua ta. Hajtë. Destinacioni radhës është qyteti i Pejës. Luani është në kërkim të fëmijëve. Shoku i dashurit të vegjëlve edhe kësaj herë po gëzon ata me Luan e Prince Quick. Kjo kampanjë ka filluar tash e disa muaj në të gjitha kopshtet e Kosovës. I gjithë ky rrugëtim po shoqërohet nga maskota Luan. Kem një dhuratë nga Devoli Logistics System, të cilëve jam mirë njohës, është hera e dytë, edhe vitin para prak, kem pas dhuratë nga ta, të cilët në vazhdimësi e përcjellin punën tonë, janë në mbështetje të punës tonë, i gëzojnë fëmijë, ju e keni pa dhe reagimet e fëmijëve, janë fëmijët mjaft entuziastë, si për maskotën, si për dhuratat, kështu që jam mirë njohës, si atyre ato dhe juve, për interesimin dhe përcjellin që e bëni të mediumet i gjë. Këtu u shpërndan më shumë se 50 dhurata. Momentalisht është numri të 90-shi, janë të ndonë në 3 grupëmosha, si gjithë njeri me mësuset e veta, me grupet e veta, me mosha të dhurata. Pra, qëta është dhurata nga Prince Quick, për shumë përmi, a guzaj me i qëta jo? Kon me i, se mëse, so, mo mëse e. A puna se, ka pas me që kanë shkru në Facebook edhe thëshin qysh për jep një kafe fmive, nuk është fjalla për kafe, është fjalla për... është Prince Quick. Prince Quick. Pra, kjo është një kombinimi kakaos, shëqerit, përmbajtës të tjerë... Që më kombinohet me qëmsh, ose me uj, po preferohet me E shesh me amëll. Vitamin D, ka zinc, ka hekur, ka... A i të vëllitu që të? Edhe pëse ka hekur nuk dhem kjo. Kjo nuk dhem. Që atë kona kështë të masë shumë të kjek njëtë në përdetëshme që ka hanë zakon në gjatë dhe tjavës ose... Qa pytje? Do është ta mundër lidh me këto se... Në që përfasu që të është. Pse? Se dim, jo, këto, e, po që, perimet pozitë, për shamu specat kështu të thota, po pjek, po kështu të gjalla që i thonjë që ato mi kona shumë. E Prince Quick ata ati kona mi pi? Jo, me shëqer s'pishëm, po thëmë, po për fëmijë, super. Okej, super. Vo, qështë. Super. Vërtet, po, këto, e kanë dy në një, kafen, ato po. Se dy në një s'ka shëqer. Aja, shtë më gjesë, po. Dy në një është kafja e...
kafja e princit, pro këto instant kafe të reja, do më thënë veshë që merë një qëtë një ngotë dhe i bëni më ujtë vlu. Ajo po, tre në një shiko shëqerë, për ata që kanë qëfë shëqerë, nështë ajo, për gjithë kënë ka gjithë shka. Edhe ajo një në një, që s'ka kërgjot, të ashtë bile po tomëll, edhe kafën të pi. Pa qëmështë. Kështë ashtë vjenë me njerë princit, kafja edhe vjenë edhe joni. Edhe joni.